Zonja dhe zotrin, do të zhvendosemi në hapësirën e intervistës. Kam të ftuar në studio zotin Edmond Panariti, ish ministër, por gjithashtu edhe ish drejtor për Shqipërinë pranë OBSH-s. Jo, koordinator në një projekt. Koordinator. Edhe pedagog i fakultetit mjekësisë. Shumë i nderuar bites. Ju faleminderit. Jam pjesë akoma. Po jeni pikërisht. Zotin Adrian Hoxha, mjek infeksionist. Jo, specialist i shëndetit publik. Specialist i shëndetit publik. Ju falenderit. Dhe rektori në Universitetit të Mjekësisë, zotin Arben Gjata. Përshëndetje dhe mirë se erdhët. Përshëndetje, mirëmbrëma. Do doja të ndaleshim tek situata që sot ka kapluar vendin, por u bë ditë tashmë, ka një rritje progresive të personave që po preken nga koronavirusi. A duhet të përgatitemi për një epidemi në gjykimin tuaj? Unë besoj që jemi në prag të një epidemie. Nuk është një sekret, sepse është diçka e ditur që koronavirusi, ky lloj virusi është shumë gjitës. Dhe pavarësisht janë marrë, besoj, masat e duhura për të ulur mundësinë e përhapjes dhe për të shmangur, për të ulur minimum riskun e epidemisë, siç është mbyllja e shkollave, mbyllja e universiteteve, ndërprerja e aktiviteteve sportive, kulturore e tjerë, thirrjet e vazhdueshme për njerëzit që kur s'kan punë të rinë shtëpi të zbatojnë rregullat e higjienës personale e tjerë, natyrisht që ndodhen para riskut të një epidemie e cila do të avëjë sistemin shëndetësor shqiptar përbrapa një sfide shumë të vështirë dhe të rëndë, të cilën megjithatë besoj se do ta përballoj dhe do ta kaloj me sukses, siç ka kaluar dhe raste të tjera epidemish të ngjashme, të rënda dhe ndoshta edhe më të rrezikshme se kjo. Zoti Panariti, kryeministri Rama foli ditën e sotme për shkallëzim masash. Si i shihni në syrin tuaj? Së pari, unë dëshiroj të ndaj të njëjtin opinion me rektorin, që në radhë parë është për të përgëzuar personeli mjekësor, i cili po tregon vërtet një vetë mohim, sakrificë, se edhe në kushte të vështira nuk është se ne kemi pasur infrastrukturë adekuate për të përballuar një situatë të tillë, e cila ka qenë e paparashikuar, ka kapur në gjendje të vështirë dhe vende me kapacitete shumë të mëdha se ne. Kështu që është vërtet që për të komplementuar stafi i mjekëve, po dhe stafi i Institutit Shëndetit Publik, cilët sigurisht kanë përballuar një presion të jashtëzakonshëm që lidhet me situatën. Sigurisht aty ka njerëz të jashtëzakonshëm, të kualifikuar shumë mirë, zonja Bino, është një aset i institutit, po dhe specialistë që merren direkt me analizat, kanë përballuar dhe vazhdojnë të përballojnë me sukses këtë lloj situate. Sigurisht janë edhe në frontin e parë të rrezikut, sepse radhë parë mjekët kanë bënë me pacientët dhe janë ata që janë të ekspozuar në mënyrë frontale. Ne jemi përpavi, po ata janë në mënyrë frontale. Prandaj dhe masat për sigurimin e personelit mjekësor duhet të jenë në maksimum dhe që të garantojnë që ata të mos preken, se ata janë familjar. Kanë dhe ata natyrisht përgjegjësi për familjarët i kanë dhe vetë, sigurisht që ekspozohen një risku të lartë. E njëjta gjë vlen për specialistët e Institutit Shëndetit Publik. Ata bëjnë atë swab testin me tampon, marrin eksudat. Ato janë natyrisht ngarkesa virale që sigurojnë, që garantojnë dhe kërkojnë që instituti të mbështetet për të rritur shkallën e sigurisë. Ne tashmë mendoj që jam dakord me profesorin që kjo do kaloj, sepse praktikisht masat janë marrë dhe do vazhdojnë të intensifikohen vazhdimisht dhe sigurisht duke nisur nga fakti që në vendin e origjinës tashmë shikohet një rënje të rasteve dhe ata praktikisht po shpallin fitoret. Presidenti sot ka qenë në Wuhan dhe ka thënë që ne tashmë e fituam sfidën. Dhe mendoj që kjo situatë gradualisht do transferohet. Po kemi ne të njëjtën infrastrukturë që kishin kinezit. Për një javë ata ngritën një spital nga e para. Unë e thash që ne çdojmë shumë dhe kjo është një apel jashtëzakonisht i fuqishëm, se në radhë parë tashmë duhet të përqendrohemi, nuk kemi kohë, do vi momenti i bilancave për të parë pastaj pse kemi lënë institutin në atë farë drejtëje pa mbështetje financiare, shërbime mjekësore etj. Sepse këto situata do jenë ciklike. Mos kujtoni se do mbyllet vetëm me këto. Këto ndryshimet klimatike që po ndodhin do bëjnë që një pjesë e vektorëve, të cilën dhe infeksionet që normalisht kanë qenë lokalizuara, bie fjalë në Afrikë, mund transferohen edhe në Europë, siç na ka ndodhur ne që unë kam qenë ministër bujqësie.
Po për fat atëherë nuk preku vetëm lopët, nuk preku njerëzit. Në ndodhi një transfer të një virusi që ishte i panjohur, pikërisht sepse ndryshimet klimatike bëjnë që vektorët të sjellin viruset panjohura. Është botë globale, ndryshimet klimatike bëjnë të mundur që tashmë vatra të lokalizuara infeksione që nuk kishin lidhur nuk lidhet asgjë me Europën, tashmë të mbarten dhe të vinë edhe në Europë. Ju kujtohet atëherë që na u prekën 100.000 lopë dhe patëm 2.500 krerë të ngordhur. Po sikur të ishte ai virusi transmetohej nga njeriu. Atëherë kush është mesazhi? Mesazhi është që institutet e shtetit publik, qendrën spitalore universitare, mbështeteni fuqimisht. Hiqni 1 kilometër, 2 kilometër rrugës u bën ai qemet i madh dhe mbështeteni Universitetin e Mjekësisë, mbështeteni QSO-n, mbështeteni institutet e shtetit publik. Zoti Hoxha, e keni gjetur këtë mbështetje që po thot zoti Panariti, të mbështetet Instituti i Shëndetit Publik, si e shihni arkitekturën e shëndetit publik dhe çfarë mund të ishte shtesë për të rregulluar? Po, unë realisht kam disa kohë jam shkuar në Institutin e Shëndetit Publik, kam drejtuar për një periudhë të shkurtër kohe dhe pakuqërisht me njoh mënyrën e funksionimit të organizimit të tij. Ajo që është për të theksuar është fakti që Departamenti i Kontrollit të Sëmundjeve Infektive në Institutin e Shëndetit Publik, që drejtohet nga pedagogja e fakultetit, profesoresha Bino, është nga më të mirët, jo thjesht në nivel kombëtar, por është i nivelit evropian. Kështu që kjo është një element i rëndësishëm për theksuar që nga pikpamja teknike ka potencialet e duhura për të luajtur një rol të rëndësishëm në atë segment që ka për momentin për sa i përket prapjes së sëmundjes. Aktualisht situata ka evoluar pak dhe në sensin që kemi pasur rastet e para të patologjisë, kemi aktualisht 10 individ deri sot, por kemi një rritje shumë të shpejtë, që nëse shkojmë me këto tendenca, atëherë do të kemi një rritje gati eksponenciale, e cila do të na shtrojë pyetjen se sa sistemi jon spitalor është i gatshëm për ta përballuar. Nëse themi që duke dëgjuar informacionin që kolegët tanë japin që vetë spitali infektiv me 120, me kapacitet për deri në 120 vetash për të sëmurë që duhet të shtrohen, e ka këto dhe mundësie, por na duhet ju të ngremi i pikpyetje nëse fakti që duke marrë në konsiderat të dhenat ndërkombëtare, që na përsisht rreth 120 veta, ne duhet presim diku një shifër rreth 25-30 veta që në gjendje të rëndë, shumë të rëndë që ka nevojë për të reanimuar. Atëherë pyetja që ne shtrojmë, a do jetë në gjendje që reanimacioni efektiv i përgjigjet kësaj situate. Pra ky është një skenar ku ne llogarisim që veçuria e sëmundjes do jetë e shpejtë, numri i rasteve do jetë më i shpejtë, dhe padyshim që duhet na tremi sepse ja ku kemi Italinë që ka një sistem perfekt, ose një sistem shumë të mirë të sistem shëndetësor dhe të spitaleve, dhe mund të themi që sistemi në element caktuar të tij është thyer, mund të shikosh deklaratat e mjekëve, deklaratat e reanimatorëve, sidomos italian, të shoqatës italiane të reanimatorëve, të cilat shikojnë të frikshme situatën deri tani për mënyrën e reagimit pikërisht dhe të kapaciteteve për sa i përket këtij lloji problemi. Kështu që mendoj që duhet të jetë një plan i qartë për sa i përket mundësive teorike që kjo mund të ndodhë dhe si do ta përballojmë. Domethënë, nuk mjafton të themi numri i shtretëve, por duhet marrim konsiderat pikërisht këtë kategori të sëmurës, të cilat situata e agravuar mund t'i bëjë të kenë nevojë për një ndihmë shumë speciale. Në këtë sens, kjo është një drejtim i rëndësishëm për sa i përket zhvillimit të COVID-19. Megjithatë, unë do të theksoj disa masa që kanë të bëjnë me faktin e raportit që ne duhet kemi me komunitetin. Edhe pse është theksuar dhe vazhdon të theksohet, ka shumë informacion, media është për të përgëzuar për sa i përket informacionit që ka dhe që jep në këtë aspekt. Mendoj që prap gjërat do të luhaten drejt disa elementeve që janë shumë të thjeshtë nga pikpamja e bërjes, por janë të vështira nga pikpamja e rrënjosjes të komunitetit të vlerave që këto kanë. Pse e them? Sepse ne në pikpamja në gjuhën tonë profesionale kemi një term që e quajmë perceptimi i riskut. Pra mënyra se si reagon komuniteti karshi këtij faktori rreziku. Dhe po të shikosh edhe sondazhet që vetë televizionet japin, për një pjesë e konsiderueshme e personave që shkon edhe mbi 40%, akoma mendojnë që ose s'kan marrë masë ose akoma e nënvlerësojnë si
si e nënveshtojnë situatën përsa i përket rrezikshmërisë të COVID-19. Gjë që reflektohet fare thjesht në faktin që ne mund të marrim vendime dhe masa, cilat janë jashtëzakonisht të rëndësishme nga pikpamja politike, por mos harrojmë që kemi edhe komponente të tjerë të cilat janë pjesë e skemës për të garantuar zbatimin e këtyre në terren. Çfarë do të thotë kjo gjë? Do të thotë që nëse ne kemi mbyllur shkollat sot, fakulteti ka mbyllur menjëherë, shkollat e tjera në Tiranë janë mbyllur, po merrem vendime për të mbyllur palestrat, pra qendret e grumullime, sepse një nga pikat e rëndësishme të menaxhimit ka të bëjë me shmangjen e turmave, pra shmangjen e grumullimit. Ajo që na shqetëson është që duhet që kjo praktik duhet të zgjerohet, duhet të monitorohet, duhet të kontrollohet edhe për institucionet e tjera publike. Për shembull, ose jo publike. Nëse ti shkon sot në bank, ti do kesh një njëjtën mënyrë pune siç ka qenë më përpara. Pra do kesh një grumull njerëzish që shkojnë ulen aty, ndërkohë që një problem tjetër ose një mekanizëm tjetër për ta parandaluar është distancimi social i famshëm, për të krijuar një lloj distance të arsyeshme, e cila sipas CDC llogaritet në 6 fit, që do të thotë rreth 1.8 metra. Diku nda gjesh 2 metra, diku e gjen 1 metër gjys, por e rëndësishme është të kesh një distancë në mënyrë që të shmangësh kontaktin e ngushtë me personat e tjerë, pasi ti nuk e di nëse ata që ke përballë janë ose janë të infektuar. Në këtë pikpamje mendoj që duhet patur një vëmendje veçantë pikërisht për të modifikuar këto lloj institucionesh, nuk thash për bankat, por mund të jetë vendi ku paguhen dritat, ujësjellësi, pra vende kudo ku kanë duhet të ndryshojnë mekanizmin dhe mënyrën e funksionimit tyre dhe sidomos në punojësit e sigurisë që ata kanë, që nëse kanë t'i vend, ata që i kanë t'i zbatojnë me reptësi rregullat për sa i përket këtij lloji elementi. Po a mos është pak vonë, po të themi për këtë lloj gjëje, pra duhet ishte më herët. Dhe e fundit që dua të them fiksën kohë. Dhe e fundit që dua të them në lidhje me këtë element, na duhet që të rishikojmë një inspektoriat shëndetësor në aktivitet. Pse e them? Sepse është e vërtetë që ne kemi mbyllur shkollat edhe shumë institucione, por nëse njerëzit rinë për kafe dhe sot po të shikoje kishte një tendencë për të zvogëluar numrin e personit, po prap një pjesë e kafeve, sa do që të mjera ishin plot, atëherë duhet që të vendosim vendosim në funksion inspektoriatin i cili duhet të vihet në lëvizje, sepse do të garantoj pikërisht këto lloj elementesh. Për sa i përket distancimit, pra asaj që thamë më përpara, ose aspekteve shumë të rëndësishme të lidhura me nyjet higjieno-sanitare të këtyre mjediseve. Dhe për të dalë pasaj tek ajo thënia ose më thjeshta fare këtyre, e cila duket më thjesht, por është jashtëzakonisht e rëndësishme, që në këtë situatë epidemie masa më e mirë që duhet të bëjmë është që të qëndrojmë në shtëpi sa më shumë që të jetë e mundur. E kuptoj. Sepse kjo na zgjidh jashtëzakonisht problemet nga të cilat që thamë më përpara. Dhe ndërkohë masa tjera të cilat janë qoftë individuale, qoftë familjare, qoftë institucionale në drejtim të higjienës. Pra flitet e ka bollë. Do të ndalemi sërish te kjo pikë. Zoti Gjata, perceptimi i riskut, tha zoti Hoxha, por në të njëjtin trajt kemi edhe një spirale paniku. Pra kur përhapet panik, situata edhe mund përkeqësohet edhe më tej. Pra si do i balancojmë? Duhet të ndalem në 2 momente. Para punës, gjëja më dëmshme që mund të bëjmë në këtë moment është paniku. Pra, për mua paniku në këtë moment është më rrezikshëm dhe më i dëmshëm për shoqërinë se sa vetë epidemia. Dhe këtu duhet të jemi të përgjegjshëm duke filluar që nga mediat, të cilat fatmirësisht pjesa më e madhe e mediave që unë kam ndjekur e kanë parë në mënyrë shumë serioze këtë situatë. Duhet i bëj thirrje sidomos në rrjetet sociale, sepse mund të gjesh informacione, fake news nga të gjithë llojet, për një klikim më shumë, ose për 10 klikime më shumë mund të kemi fake news. Dhe nga ana tjetër gjithashtu dhe politika është momenti që duhet gjejnë gjuhën e përbashkët politikanët, sepse është një situatë e cila nuk smur socialist, demokrat apo votues të majtës e djatës, smur gjithë shqiptarët njësoj. Dhe është domosdoshme që në këtë situatë duhet të kemi një konvergjencë të gjithë elementëve, të gjithë faktorëve të shoqërisë në mënyrë ta bëjmë sa më pak të dhimbshme dhe sa më lehtë të kalueshme për shoqërinë. Përsa i përket atyre që ngriti Erdhiani, faktikisht sot është përcaktuar vetëm spitali infektiv
për të pritur smurët e diagnostikuar. Është e vërtet që mund të ketë probleme respiratore me kalimin e kohës, fatmirësisht smurët e parë që janë gjendje stabil, që nuk ka nevojë për asistencë respiratore, po ndërkohë është caktuar gjithashtu dhe për asistencën respiratore do ketë një peshë madhe nëse situata do thellohet, do ketë gjithashtu dhe shefqet në Roqi, senatoriumi, dhe fatmirësisht, meqense së shpejti u inaugurua kirurgjia dhe ambientet e vjetra të kirurgjisë janë akoma funksionale, edhe aty mendohet që mund të përdoren për asistencën respiratore dhe për shtrimin. Pra, besoj që numri i shtretërve që mund të vihet në dispozicion të shpresojnë që të jetë i mjaftueshëm. Në raste të tjera, si në gjithë botën, do kthehen shërbimet ndryshme që do mbyllen dhe do rikthehen në funksion të kësaj sëmundje dhe trajtimit të kësaj sëmundje. Problem tjetër është që faktikisht dhe nga ana e ministrisë është marrë një masë, e cila unë besoj duhet shtrirjet në gjithë spitalet, jo vetëm spitalet publike, pra është kërkuar që në momentin e parë që u shfaq epidemia, është ndërprerë gjithë kirurgjia planifikuar në spitalet publike, në Tereza dhe në Senatorium. Dhe me sa di unë kjo masë do shtrihet në gjithë vendin, duke përfshirë dhe spitalet private, duke i lënë të drejtën e operacioneve, vetëm atyre që janë pacient me sëmundje malinje, pra kancer, dhe urgjencave, pikërisht për të pasur në dispozicion resurse respirator, për të pas mundësinë e mbështetjes të rasteve të një situate që mund të vinë nesër, pra janë masa paraprake të cilat të sigurojnë një mbështetje më të mirë të asistencës mjekësore. Ashtu si që është dhe risku tjetër që, do më thonë, unë sot të dëgjova që ishte bërë thirrje për të paguar me çmime më të larta, me pagesa më të larta e tjerë personelin mjekësor, sepse personeli mjekësor që punon front line, pra që punon në linjë të parë, është personel mjekësor që nëse do marrim shembull që ka Italia ose vende të tjera, sidomos Italia, janë më të ekspozuar dhe her pas here dhe ata mund të bëhen vetë pozitiv, pra i detyruar që ata të izolohen të paktën për 2 javë ose për 3 javë derisa të kalojnë sëmundjen, dhe mund të kesh mangësi personeli, pra duhet personeli i skalionuar dhe i trajnuar. Ndërkohë ka filluar trajnimi, do të thonë nëse në spitalin efektiv është bërë trajnimi gjithë stafit, të shpresojmë që kemi kohë akoma që ky trajnim do shtrihet në nivelet tjera, sepse infektivi mund përgjigjet faktikisht në situatën që është deri ke pacientët që nuk ka nevojë për asistencë respiratore. Nëse do vinë probleme që do ketë asistencë respiratore, nuk është më punë infeksionistësh, është punë reanimatorësh, është punë anestezistësh, është punë tjetër staf, tjetër ekipe që duhet përgjigjen sepse ata nuk kanë kompetencat e mjaftueshme për të asistuar këta lloj pacientësh. Pra, është një situatë që unë besoj që është marrë me shumë seriozitet. E di që është një shqetësim shumë i madh nga të gjithë anët. Është gjithashtu e domosdoshme, është e vërtetë ajo, po duhet të kemi një gjë të qartë që maskat e zakonshme kirurgjikale nuk të mbrojnë nga koronavirusi, nga Covidi. Ato janë për të mbrojtur të tjerët. Pra nëse personeli mjekësor vendos maska kirurgjikale, ato më tepër janë për të mbrojtur për të mos infektuar tjerët. Pra ti mund të vizitosh dhe je më i riskuar se sa një pacient që ti viziton mjeku ose personeli mjekësor. Dhe vendosja e këtyre maskave është që sporklat e tij mos i ngjisin nëse ai është në një periudhë inkubacioni dhe nuk e di që është i smur, mos i ngjisë ai sëmundjen të tjerëve, pasi është verifikuar që maskat kirurgjikale nuk të sigurojnë mbrojtje nga koronavirusi, janë maskat veçanta dhe përsa i përket infektivit, aty janë siguruar pajisjet, është ata që punojnë janë për të, do të thënë ata që punojnë aty se njëherë dëgjohet që punojnë, s'punojnë ose si punojnë, po t'ju siguroj që vishën me kostume, dhe janë kostumet të cilat do t'i mbash 8 orë të veshur në trup, dhe janë dhe me pelena, sepse shkon dot as për të urinuar, për të plotësuar nevojat personale, ai mjek ose ai personel mjekësor që do t'i shërbej atyre njerëzve gjatë 8 orëshit punës ose 6 orëshit punës. Pra duhet kemi parasysh që përveç stresit
të riskut që mund të smuren edhe mund të atë smundit të qenë ke fëmijët edhe ke familjet e tyre, është dhe një punë e cila shumë në stres gjatë kohës për shkak të masave mbrojtëse që merren për të ulur riskun e efektimit të ekipeve mjekësore që do asistojnë. Unë e di që dhe jam i bindur që mjekët ose stafi profesionistë e shëndetit si gjithmonë do t'i përgjigjen e kanë treguar veten gjatë gjithë historisë 30 vjeçare që në momentet vështira, pavarësisht mallkimeve, sharjeve, thyerjeve që kanë marrë ndër vite, por në momentet e vështira janë përgjigjur gjithmonë me shumë integritet dhe me shumë profesionalitet sfidave që ka paraqitur shoqëria shqiptare. Duke filluar që nga ngjarjet e 97-s, që unë kam qenë roja ditë në Tiranë me përshtim të mjekëve dhe të kirurgëve dhe të stafit mjekësor, nuk kishte në këmbë tjetër sistem publik që funksiononte, deri në situata tjera të katastrofeve natyrore, siç ishte rasti i tërmetit, të këtyre epidemive që kanë kaluar, kolera, ose kemi harruar që kemi kaluar dhe epidemi kolere, epidemi të ndryshme SARS-in që kemi kaluar e tjerë, dhe me thonë drejtën stafet mjekësore, dhe nuk e kam fjalën vetëm për mjekët, e kam për gjithë punojësit e shëndetit, kanë qenë në maksimumin e tyre dhe besoj që të vazhdojnë të jenë maksimumin e tyre për t'ju përgjigjur kësaj sfide e cila i paraqitet sot shoqërisë shqiptare. Nuk është sfida e mjekësisë, nuk është sfida e politikës, është sfida e gjithë shoqërisë. Dhe kjo duhet të jetë shumë e qartë, nuk mundet njerëzit duhet të kuptojnë që duke vajtur, duke ndëjtur për kafe, duke ndëjtur për restorante, nuk është se smuren vetë. Smurin të afërmit e tyre, mund të smurin familjarët e tyre, mund të smurin njerëz që i njohin ose që s'e njohin, pra këto vendet e grumbullimit, siç e tha Erdhi. Është pjesë e natyrës tonë, duhet të funksionojnë ndryshe. Unë di që dje një anestezist italian Milano bën të thirrje dhe i thotë qytetarëve të Milanos, ju lutem rini 15 ditë në shtëpi që t'i ndalin vrullin smundjes. Në ndihmoni të bëjmë punën tonë. Dhe në këtë situatë, thirrja që duhet i bërë njerëzve, pa panik, paniku nuk ka vend në këtë rast, është një grip, faktikisht që duhet i dim shifrat vërtet që mund të ketë, është shumë gjitës, por mosha mesatare të vdekurve në Itali, duhet të dim që është mbi 81 vjeç, pra prek mosha dhe kryesisht riskon shumë mosha dhe treta, pacientë me sëmundje bashkëshoqëruese, por është një sëmundje që duhet marrë seriozisht, nuk është një nga këta kandidatët për çmim Nobel mjekësi, që ishte virolog, kështu dhe nuk është murthaje, por nuk është i gripi thjesht. Duhet të jemi të kujdesshëm dhe duhet të bashkëpunojmë në maksimum me ato norma që kërkon rregullat e shëndetit publik, rregullat e epidemiologjisë, të jeni të sigurt që ato vendime që janë marrë nuk janë vendime që i merr qeveria, janë vendime që i propozojnë specialistët. Dhe ashtu si tha profesor Panariti, aty është që nga Silva, Tetani, gjithë janë profesionistë ndoshta më të mirë që ne kemi në këtë fushë, dhe gjitha këto masa që merren nuk propozohen nga një politikan, nga një ministër ose nga një kryeministër, janë masa që propozohen dhe rekomandohen nga këta specialistë. Kushdo që t'ishte, nuk është punë partie, kushdo që t'ishte në pushtet, po këta njerëz do të gjote, po këto masë do merrte. Po i shohim ekspertët e fushës, por në krahun tjetër zoti Panariti, ashtu si kundër zoti Gjata foli, edhe zoti Kalo ditën e sotme foli për një front tonik. Por shohim që kemi një front opozitar, kemi edhe një front të majorancës, siç duket edhe virusi e ndan ka këtë punë. Shiko, unë jam plotësisht dakord me atë që ka transmetuar profesor Kalo, por që i cekull dhe rektori, që kërkohet një front unik. Por kërkohet front unik dhe transparent. Pra, fshehjet, kamuflimi i gjërave nuk i shërben interesit publik në radhë parë dhe krijojnë natyrisht pastaj ngërçe të panevojshme. Besoj se ndonjë se sa qartë dhe sakt e sqaroi profesori. Çështjen e maskave që ka qenë sot një çështje e një përplasje me drejt opozita, konstatoi një fakt që mbi datën e skadencës kishte një strip
Po mirë, ç'të pengonte ty, ministrën e shëndetësisë, që të dilte që momentin ku ajo organizat bëri ato donacione, e thoje, shiko, se jemi në një situatë emergjente, dhe maska nuk ka dhe në Amerikë. Është një presion i madh. Është prodhuesja më e madhe. Po ku duhet dalun? Ku duhet dalun? Pra, ka nevojë të ishim transparent ndaj opinionit publik, ndaj mjekëve që i përdorim, e thoshim, shiko, ne jemi të detyruar që të pranojmë këtë kontingjent maskash, pavarësisht se kanë kaluar datën e skadencës, por kjo datë skadence ka të bëjë me sterilitetin. Ka të bëjë me operacionet. Me sterilitetin që është i vlefshëm në sallën e operacionit. Dhe mund të përdoren pa ndonjë problem, po këtë duhet ta thonë specialistët. Nuk e vlen ta thotë politikani, i kapur tashmë në një me të drejtë nga opozita. Po opozita pse është? Pikërisht për të konstatuar fenomene të tilla. Dhe aq më tepër çfarë mesazhi u porçua tek ata mjekët. Ora 1 minutë po tallën ata me ne. Po kjo u sqarua. Po duhet sqaruar që në fillim dhe prandaj kërkohet transparencë dhe ishte mbyllur kjo histori. Po ta kishin ndarë dhe me opozitën, shiko, jemi në një situatë emergjente, jemi të detyruar se më mirë me maska se pa maska. Me masat që kena përdor dikur ka qenë gazza, të qepura dhe që vishëm. Që duhet transparencë. Dhe jo i vendosti atë shiritin atje, dhe pastaj ta zbuloi tjetër me drejt thot. Prandaj, po të ishte sqaruar që në fillim kjo histori, që shiko, jemi detyruar në situatë emergjence, në mungesë të maskave, më mirë me maska se pa maska, aq më tepër që prodhuesi, ku e di unë, edhe mund të kishim marrë një garanci nga prodhuesi, po argumenti i profesorit është i qëndësishëm. Bëhet fjalë për sterilitetin, skadencë e sterilitetit, dhe jo skadencë e efektit mbrojtjes ndaj. Dhe kjo ishte mbyllur si histori. Prandaj duhet jashtëzakonisht kujdes. Po ky nuk është vetëm fenomen shqiptar. Është dhe fenomen që po ndodhet në vende më të zhvilluara. Po të themi rast është për të qesh. Kjo u bë dhe një moll debati apo moll sherrri edhe në Amerikë. Dolën kongresmen republikan dhe thanë që shikoj disi është puna, kjo puna koronavirus është një sajes për të na penguar ne politikisht. Që ke Trumpi. Katër veta nga ata që thanë i kanë karantinë sot. Janë karantinë. Për Itali është dhe Vittorio Sgarbi. Prandaj edhe njërës të shëroj të drejtë. Është Salvini. Matteo Salvini, sepse një nga bodyguardët e Salvinit u smur me SARS, dhe Salvini ka qenë një nga këto thotë që domethënë kjo histori mund të dëmtojë Italinë, dëmton ekonominë italiane e tjerë, dhe Italia ka qenë, me thënë drejtën, unë nuk e prisja sepse kam shumë respekt, sidomos për profesionalizmin edhe për nivelin shumë të lartë që ka epidemiologjia, shëndeti publik në Itali, dhe masat që mori Italia, këto masat që mori ditë të fundit, ndoshta duhet ishin masat që duhet ishte marrë që para një muaj kur shpërtheu epidemia, janë ato masat që mori Shqipëria sot, që mori Shqipëria në momentin që u kap rasti parë, Italia i mori çik më vonë dhe bëri që situata të agravohet. Dhe aq më tepër është një problem që kemi ne, që duhet të rinë për bare, për kafe. Dhe kjo e bëri që çik dhe situata aty, aq më tepër që dhe aty ishte kjo përplasje politike, jo duhet të dëmtojnë ekonominë italiane e tjerë. Janë situata që normalisht njerëzit duhet të mbajnë. Front unik po transparent, jo me fshehje, jo me kamuflim. Çdo gjë do vendosën në tryezë. Dhe opozita është partner aty. Sigurisht, mendoni çfarë do kishte ndodhur. Sigur kjo të kishte ndodhur Partisë Demokratike në pushtet. Që kujtonte se dorinte Partia Socialiste pa e denoncuar. Kjo është roli i opozitës. Dhe në momentin që gjërat bëhen transparente, dhe këtu bëhet fjalë natyrisht për një interes jo politik, për një interes publik, duaj që shikon në këtë situatë ndodhemi dhe sigurisht do kesh mirë kuptimin e opozitës. Po në momentin që kapesh, ajo pastaj është problem. Prandaj edhe një herë mos politizohet, as mos të themi mos të egzagerohet situata, mos krijon panik i pa e justifikuar, po dhe as mos zbuten, mos fshehin gjëra. Kjo është pikërisht bashkëpunimi dhe fryma e koordinimit. Dakor, por situata me instrumenta politik do të zgjidhet. Në kuptimin që do të jenë. Kjo është situatë që zgjidhet me masa epidemiologjike, me masë nuk është situatë që zgjidhet me masa politike. Çfarë vendimet politike? Vendimet politike, politikanët duhet zbatojnë ato rekomandime që japin specialistë.
Dhe sot deri tani të gjithë rekomandimet që unë të paktën në informacionet që kam, të gjithë masat që ka marrë Ministria e Shëndetësisë, janë të gjitha masat të rekomanduara nga Task Force. Dhe Task Force është bazuar, është një virus i panjohur. Pra askush nuk e di me saktësi çfarë si qysh tek ndodhi. Dhe Task Force është mbështetur plotësisht, ka ndjekur pik për pik rekomandimet e Organizatës Botërore të Shëndetësisë. Pra, do kesh një mësues të madh, që është Organizata Botërore e Shëndetësisë, e cila ka situatën e përgjithshme, mund të kemi sa të dush rezervë ndaj organizatave ndërkombëtare e tjerë, por në këtë rast është organizata më e rëndësishme botërore që merret me këtë punë dhe jep rekomandime, ato rekomandime mjekët tanë, specialistë të fushës, që kanë qenë pjesë të task force-s, ato kanë ndjek dhe ato vendime janë rekomanduar për të zbatuar në Shqipëri. Kuptoj. Zoti Hoxha, transparenca, një kusht kryesore për përmendën të dy profesorët. Është kusht kryesore edhe për mos përhapjen e panikut, sepse paniku dëmton shumë. Si e gjykoni, si e shihni deri në këtë çast? Padyshim, unë pak më përpara ju fola për perceptimin që kanë. Riskut. Në pikpamje profesionale ne kalojmë në një fazë tjetër që ka të bëjë me komunikimin e riskut. Dhe komunikimi i riskut janë pikërisht mënyra se si ti ta jepësh mesazhin për të gjithë ata që janë interesuar. Dhe në këtë pikpamje gjithmonë duhet të flasim profesionistët. Profesionistët flasin jo thjesht mbi bazën e asaj që dim, por mbi bazën e disa protokolleve ose sugjerimeve të cilat jepen nga institucionet ndërkombëtare ose nga organizatat ndërkombëtare të cilat janë jashtëzakonisht prestigjioze dhe ti mund t'i përdorësh si referenca për të që thua. Nëse flasim përsëri për komunikimin, edhe komunikimi ka ca rregulla, cilat nëse ti lexon, ne jam student në vitit 6, që do të thotë rregullat e akademisë amerikane të perceptimit në lidhje me perceptimin e riskut. Dhe njëra nga rregullat që janë 7 rregulla, por njëra prej këtyre është që ti jesh i hapur, i drejt për drejt dhe i sinqert. Pra, ke 3 fjalë të përmbledhura në një fjali. Sepse ka dhe një rregull tjetër, që atë që do ta thuash, duhet të bashkëpunosh me institucione që janë të besueshme. Ka dhe një rregull tjetër akoma, i cili ka të bëjë me media, që duhet të jesh gjithmonë i hapur me media. Nëse media si fshen gjë, media bëhet kurioze. Nëse di media si thua gjithçka që duhet, media pastaj nuk është ajo që ty të gjëmon, po media është aleat dhe partner në punën tënde. Nëse ti je zoti profesionalisht e gjë, ta konceptosh në mënyrë të tillë, praktikisht ti median e ke partner dhe bën punën tënde dhe një nga shtyllat në cilën ti mund të realizosh punën tënde është pikërisht media. Pra derisa thoshte që ka ca rregulla të tilla. Dhe në rastet kur po ti bësh re, në rastet kur çdon nga këto rregulla, atëherë pikërisht këtu lind edhe problemi. Unë po ju marr një rast i cili është i muajit fundit, por që s'ka lidhje me situatën e sot. Kemi rastin e kryebashkiakes së Durrësit. Për një shprehje iku. Për një shprehje nuk e rezistoj dot presionit. Unë jam i bindur që mbase ajo si njeri nuk mund të thoshë që unë jam e kënaqur. Por kur ti do të transmetosh një mesazh publik, nuk transmeton veten tënde, transmeton pozicionin që ke dhe mesazhin nuk e jep me për vete, por jep një auditor ose për një audiencë jashtëzakonisht të gjerë. Kështu që fjala jote peshon dhe ti duhet të zgjedhësh fjalën e dur, mesazhin e dur, kohën e dur, fjalinë e dur për të thënë në mënyrë që të marrësh impaktin maksimal nga ajo që ti do të thuash. Dhe në një rast të tillë, zonja nuk e përballoi dot presionin, u detyruat të largohet. Pra, çfarë do të them? Do të them që mënyra komunikimi transparent, i drejtë për drejt, i sinqert dhe bashkë me gjithë një pjesë të atyre rregullave që unë thash, janë gjëra profesionale. Nëse ti bazohesh pikërisht mbi këto, ose bazohesh mbi profesionistët, nuk është të thënë që politikanët duhet të dinë këto gjëra. Por nëse ti mendon që nëse ti ke diçka për të thënë, duhet të konsultohesh me persone dur. Nëse flasim për virusin, sot është Silva Bino. Por nëse flasim për mënyrën si do bëjmë promocionin, ka të tjerë në SHP, janë përgjegjës se nuk po i ndjejmë. Pse? Sepse ata duhen ngacmuar për të punë. Sot mund të hysh te CDC-ja, mund të shikosh protokolle për çdo gjë. Unë nuk e di nëse ka vajtur tek mjeku i familjes, ka vajtur protokolle apo tek specialistët në përrethje, tek infermierët në përrethje, tek klinikat infektive që përmendin shumë një profesori në përrethje, pra duhet jemi shumë të shpejtë në këtë rast, sepse koha është tamam florinë në këtë rast. Dhe nëse gjithse kush bën punën e vet, atëherë padyshim që neve do të arrijmë që të kemi një reakcion shumë të gjerë për sa i përket reagimit qoftë profesional, i cili në fund të fundit ka impakt te publiku. Dhe ne do të kemi mundësi për ta parandaluar ose për ta
për të ndaluar, si thua, ekspozimin e komunitetit ka këtij lloj faktorit të risku. Sa më shpejt bëhet kjo, sa më mirë të bëhet kjo, aq më shpejt të përfundoj edhe kjo situatë në cilën ne jemi sot. E kuptoj. Profesor, ju jeni heronj me bluzat bardha gjithmonë në vijën e parë të frontit kur ndodhin këto lloj gjërash. I keni të gjitha pajisjet që duhen sa i përket rastit? Ka pasur shumë akuza për këtë lloj rasti. Tani unë besa di pajisjet të infektivit dhe ato pajisjet bazë që janë të domosdoshme për këtë punë, unë di që janë. Di gjithashtu që ekziston mundësia e diagnostikimit. Di gjithashtu që kjo skema me telefon në shtëpi dhe pastaj vetë izolimi në shtëpi dhe marrja e analizave dhe marrja mas 2 ditë analizave në qoftë se rezultojnë, e tamponit në qoftë se rezultojnë negativ. Këto janë rekomandimet të OBSH-s. Pra faktikisht, siç e thash, unë nuk jam specialist i fushës, jam kirurg dhe duket sikur hyrë në një fushë që po të paktën për shkak të funksionit dhe për shkak të konsulencës ose takimeve që kam qenë, e di që këto kanë qenë rekomandime dhe pajisje ose masa gjëra të marra nga specialistët. Duhet kemi parasysh dhe i gjë që Shqipëria është një vend i varfër. Nuk është se ne na mungojnë të mjetet bazë për këtë punë, por ka nganjëherë dhe vështirësi për të gjetur, për shembull, nëse bëhet fjalë për ato maskat, janë disa maska të tjera që janë më mbrojtëse, është shumë e vështirë për të gjetur në treg. Për arsye sepse nëse Kina ishte prodhuesi më i madh, pati bllokim të eksportit. Po, madje bleu dhe t'indis. I do dhe për vete, dhe shumë vende tjera që kanë qenë prodhues kanë bllokuar eksportimin e pajisjeve ose gjërave të tjera se i duan për veten e vet. Po besoj që para jashtë këtyre, unë besoj që ato të paktën nga sa kam dëgjuar nga kolegët e mi që janë efektivi i kanë pajisje domosdoshme, është e domosdoshme që ne të ulim në minimum shkallën e infektimit popullatës. Sa më pak të infektohet popullata, aq më shumë do mundemi ta përballojmë. Duhet kemi parasysh Lombardia ka sistemin më të zhvilluar, një nga më të mirët në Evropë dhe padyshim më të mirë në Itali. Dhe nëse kanë në Lombardi probleme me respiratorët, që s'është arrin numri i mjaftueshëm respiratorëve, probleme me pajisje, me dreq e tjerë, natyrisht që nëse të bëhet një parë situate shumë të rëndë, që unë shpresoj që do jetë më e kontrolluar, natyrisht që dhe në Shqipëri mund ndodhen para situatave dhe të papritura, por këto bëhen pra ne ka një plan A, një plan B, një plan C, dhe hyet në lojë dhe hidhen resurset në lojë sipas fazës që është sëmundje dhe që është përhapja e epidemisë ose e sëmundjes. Po faktikisht, me thënë drejtën, unë do doja shumë dhe herë që në mënyrë të përsëritur dhe të ftojë gjithë mediat që t'i bëni thirrje publikut të zbatojë ato rregulla që janë të thjeshta fare për të shmangur përhapjen e epidemisë. Më e rëndësishme nga të gjitha është të mundohemi të shmangim përhapjen edhe smundjen e njerëzve të tjerë. Pra janë rregulla të thjeshta, të cilat nuk ka vlen t'i përsërisim. Njerëzit janë thënë me 10 herë që nga larja e duarve, mos grumullimet në vende publike e tjerë, janë shumë të rëndësishme, sepse gjërat e tjera, thash, do jenë me skalione, varë deri në çfarë grada rinë, sa përqind e popullatës preket. Dihet që për shembull, sipas të dhënave që kanë vende të tjera, rreth 15 deri 20% të pacientëve të smur kanë nevojë për asistencë ventilatore. Asistenca ventilatore, pra asistencë frymare, që mund të jetë nga një oksigjen i thjesht deri në frymarrje drejtuar në tubim e tjerë. Pra janë disa faza të ndryshme, disa stade të ndryshme. Faktikisht, unë besoj që përveç nëse kjo situatë do agravohet, pra pesha më e madhe do bjerë mbi që thotë. Dhe unë që tani e di që ato ambientet të cilat ishin parashikuar për të prishur, ishte spitali numër 2, sepse do ndërtoj parkimin dhe do ndërtoj, ishte projektin e zhvillimit spitalit, është pezulluar kjo punë, dhe aty pavarësisht se s'ka as mjek, as infermiera si gjë, është duke u punuar tani për të siguruar ambiente, respirator, shtretër pacientësh, sisteme oksigjenimi e tjerë, që nëse situata agravohet dhe dalim jashtë mundësive për të mbajtur infektiv ose në sanatorium,
Një pjesë atyre mund të kalojnë këtu, janë 3 pavione, që ka qenë 3 pavione dhe kirurgjisë, joni ka qenë 50 janë mbi 130 shtretër, të cilët janë duke u tentuar të pajisën, me gjithë ato gjërat e domosdoshme të nevojshme, mos presim luks. Më thonë, nuk është Shqipëria në nivelin që të ofron luks. A duhen të shqetësojnë qytetarët? Do më thënë, në një lloj kuptimi. Qytetarët, atëherë, nëse duhet të panikosin, qytetarët nuk duhet panikosin. Qytetarët që të shqetësohen, duhet shqetësimi vetëm i qytetarëve për mua, duhet jetë të shqetësimi për zbatimin e rregullave për mos parapjen e epidemisë. Pjesa tjetër, unë shpresoj që këto do t'ja lënë sistemit, t'ja lënë profesionistëve të shëndetit, jam i sigurt që do të merren dhe në marrë gjitha masat që të bëhet maksimumi për t'i dalë ballë kësaj situatë. Paniku është, për neve përsëris dhe herë, paniku është dëmi më i madh që mund t'i bëhet një shoqërie në rast epidemisht të kësaj natyre, të rënda, të forta e tjera. Pra duhet të kuptojmë që pjesa në Shqipëri ka një fat. Jemi një popullat e re në moshë. Dhe unë nuk besoj që Shqipëria do ketë ata nevojë për asistencë respiratore dhe për komplikacione respiratore që kanë pas vende që kanë një popullat shumë të vjetër. Pra moshat e vjetra në Shqipëri janë një numër shumë të ulët se që janë në vendet perëndimore, sepse kemi popullat më të re. Dhe besoj që dhe këto përqindjet mund të janë më të ulta në Shqipëri, se sa përqindjet që janë në Itali, që thash është 15 deri 20%, ose në vende të tjera të Evropës perëndimore. Megjithatë ne duhet marrim dhe jam duke marrë gjithë masë, në mënyrë që kjo të shkojë hap pas hapi, duke parë se si shkon ecuria e smundjes, e smundshmërisë, e komplikacioneve, merren masat dhe përgatiten gjërat për t'u zgjidhur. Kjo kështu funksionon gjithandej nga Shqipëria deri në Amerikë. E kuptoj. Zoti Panariti, u fol për plan A, plan B, plan C. Pra, qeveria duhet të ketë për parandalimin e situatës. Po, në gjykimin tuaj, si po menaxhohet situata? Unë mendoj që përqasja e profesorit është shumë racionale, do punohet me disa skenar, për arsye sepse ne shpresojmë për më të mirën, por mund të rrshqyasim edhe ke më e keqja. Madje unë po ju ndaj një diçka. E para punës ka disa opinione të ndryshme për dinamikën e infeksionit. Janë shenja shpresdhënëse që vijnë nga Kina, që në Vatër nga nisi aty praktikisht kemi rënje. Kjo na bën të besojmë që kjo situatë do reflektohet edhe në vendet e Europës, ku janë marrë edhe po merren masa drakonane, që janë marrë çik më me vonesë, po janë marrë, dhe që pretendohet që të çojnë në uljen e kurbës së infeksionit. Por nga ana tjetër dëgjojmë edhe ca gjëra të tjera. Për shembull, unë po ndjekja një koment nga të disa epidemiologëve të qendrës së smundjeve të komunikueshme në Amerikë. Ata thanë që mundet të preket gjithë popullata. Mundet, në një skenar ekstrem, mundet të preket gjithë. Dhe, po që se do të ruajmë atë incidencë, të themi, ose atë frekuencë të rasteve që do ke nevojë për trajtim respirator, që luhatet 15%, mendo se çfarë ngarkese të rëndë do të ketë shërbimi jonë shëndetësor. Jo vetëm joni, por në gjithë globin. Pra, ajo që tha profesori është shumë racionale. Do të mendosh edhe skenarin ekstrem. Do urosh që ky nuk do të ndodhë, po ti duhet jesh i përgatitur. Duhet jemi optimist. Ka ndonjë vend që e përballon. Domethënë, dakord skenarin ekstrem, po a ka ndonjë vend përparuar në botë që e përballon 80% popullsisë? Ti po bën mua një pyetje që nuk e kanë qartë. Këto janë pyetje, absolutisht asnjë nivel nëse do shkojmë te skenari ekstrem, atë mund ta përgatisin teorikisht, po praktikisht domethënë nuk e di si mund ta përgatisin. Atë do bësh më të mundurën e mundshme. Do bësh më të mirën e mundshme. Sepse çfarë do bësh? Do rish duar kryq, po duhet ta mendosh këtë skenar ekstrem. Dhe mendoj që kjo është dhe një përqasje racionale ndaj një rreziku. Gjithmonë punohet me 3 skenare. Me skenarin atë që dëshirojmë gjithë,
që ndofta dhe me ngritjen e temperaturës, se ka ca studime që tregojnë që paka shumë dhe virusi koronavirusi do ndjek të njëjtin trend si kundër dhe virusi influencës, i cili virusi i ri se ky është problemi, po besoj që do ndjekit njëjtin trend. Po sepse ka dhe një studim, unë ndava sot në një status tim, më duk shumë interesant, është bërë një studim nga një grup epidemiologësh të rajonit Guangzhou, dhe në bashkëpunim me Harvard School of Public Health, dhe ka dalë që ata kanë marrë në studim një periudhë nga 20 shkurtir deri në 4 mas. Por si studim është shumë i freskët, është në fazë botime, është në peer review, akoma nuk ka dalë, ka shkuar në Lancet, që është, ju e dini që është revista më prestigjioze. Dhe çfarë ka dalë aty? Ka dalë një edhe shumë interesante, që virusi në dinamikën e tij të infeksionit u ndikoka shumë edhe nga temperatura dhe nga lagështia, nga parametrat klimatik. Atëherë çka kanë bërë ata? Kanë marrë gjithë rastet në rang botëror që janë shfaqur në këtë periudhë, që nga 20 shkurtir deri në 4 mars, dhe pastaj i kanë modeluar dhe i kanë meçur me parametrat klimatik në vendet ku janë shfaqur. Çfarë ka dalë? Ka dalë një fenomen shumë interesant, që piku i infeksionit u arrit ka në temperaturën 8,72 gradë Celsius. Për teksa temperature ka një tendencë rënje. Çfarë tregon kjo? Ata megjithatë thonë, janë të kujdesshëm, thonë, kjo nuk do të thotë që masat për kontrollin e sëmundjeve duhet ulen. Duhet ecin paralel. Po kjo të bën të shpresosh dhe të mendosh që virusi do të ndikohet nga ngroja e pritshme e modit. Në fakt, kjo ka qenë një temë, se po e fusin qik në kontekstin politik, unë e kam stofin politik, deklarata e presidentit Trump ka qenë e vazhduar që në prill, me ngrohen e kohës, pritet që të bjerë kurba e infeksionit. Në fakt, kjo deklaratë u kundërshtua nga qendrat kërkimore, të cilët thanë, ne dëshirojmë që kjo që thot presidenti Trump të jetë e vërtet, por ne nuk e mbështesim dot. Në fakt, nuk ishte dhëna që të mbështesnin faktin që koronavirusi do ndjek të njëjtën tendencë si virusi i gripit stinor dhe me ngrohen e kohës madje kisha opinione që jo do ta kemi gjatë në përkëmbë dhe për një farë kohe. Por ky studim i fundit jepi çik shpresë. Problemi është duke qenë virusi i ri, nuk ke një eksperiencë paraprake. Pra kohë dhe tregojnë, nëse gjithë shpresojnë, sepse kështu shkojnë virozët që ne dimë gjithë që del pranvera, vjen ngrofet koha, zhduken virozët e stinës, nuk ka më gripra, histori të tjera. Shpresojmë që dhe kjo, duke qenë virus, mund të ndjeki, por nuk e di njeri sepse është virus i ri. Nuk është se ka kaluar një vit, ka kaluar një cikël plot, është virus që ka filluar para 3-4 muajsh. Dhe nuk është shkrim, se pavarësisht se ka simptomat e gripit, nuk është grip. Dakor, zoti Hoxha, si qëndron në krahasim me gripin ky virus? Ka ngjashmëri, por ka dhe disa veçori. Ka ngjashmëri për arsye të qenit të dyja virozë, por ka ngjashmëri, ka diferenca për sa i përket periudhës inkubacionit. Ndryshon tek nga njëri tek tjetri. Ka diferenca për sa i përket shfaqjes klinike. Ky Covidi ka fytyn dhe s'ka rrugë, është e kundër dhe gripi e kollë me sputum edhe rrugë. Farin e ky ke temperaturën, ke vështirësinë frymare, shpeshtimin e frymare, pra vështirësinë frymare. Kështu që kanë diferenca midis njëri tjetrit, për sa i përket shfaqjes së tyre, natyrisht kanë dhe gjëra përbashkëta që lidhen me ngjashmërinë të dy viruseve. Kuptoj. Zoti Gjata, pikërisht do ndalemi sërish tek bluzat e bardha. Në gjykimin tuaj, këto bluzat bardha që me të vërtet, siç e thash dhe më herët, janë heronj, cilët duhet t'i përshëndesim ditë pas dite për punën e tyre që bëjnë pa u ndalur. Si ruhen ose si mund të ruhen, sepse shohim që hynë edhe njerëz cilët janë të pa infektuar tek infektivi, por në krahun tjetër i shohim që dalin dhe rezultojnë negativ. Në infektiv janë ndarë ambientet, në infektiv nuk ndot pa punë, dhe aty janë të ndarë ambientet. Ata që shefti mund të shofësh të hynë me bluzat bardha, mund të jenë dhe mjek ose personel që hynë për të filluar ditën e punës, ka një karantinë plot me polici. Edhe unë nuk do të ke infektivi, pa marrë një rekomandim veçantë ose i kërkesë veçantë, aktualisht, mund të hynë vetëm mjekët, dhe natyrisht që kanë fazat ndryshme të ekzaminimeve, të rasteve që dyshohen e tjerë. Natyrisht janë më shumë të riskuar nga të gjithë për të infektuar.
Po, pikrisht një problem që shpeshherë kemi vite që e trajtojmë. Kjo nuk është një histori... Largimin e mjekëve. Shfaq problematika në rastet të këtilla? Tani, unë nuk besoj që në këtë rast kemi të bëj... Shiko, këtu problemi më i madh që këtu kemi nevojë për mjek specialist. Dhe këtu mund të ketë qenë një problem ndërprerja një 4 vjet, që unë edhe tani nuk e di kush ishte arsye që unë ndërprer një 4 vjet specializimet mjekësi. Dhe faktikisht specializimet rifilluan vitin 2015 dhe kanë dalë deri tani 2 breza infeksionistësh. Pra, janë formuar gjithë se kohë 5 dhe 5 janë formuar 10 infeksionistë. Në fakt, po të kishim pas gjatë gjithë viteve, do kishte një numër më të madh infeksionistësh, ashtu dhe specialistësh tjerë, sepse nuk është problem mjek që sa kanë marru fakultetin, që nuk janë specialistë, që nuk janë specialistët do merren. Natyrisht mjekët duhen në gjithë vendin. Kjo nuk ka të bëj. Kjo ka të bëj me mjek që duhet janë të profilizuar, të formuar, të trajnuar dhe të dedikuar ndaj këtyre smundjeve ose ndaj problemeve të mushkërisë, pra pneumologët, ose anestezistët dhe reanimatorët që besoj në skalionin e ardhshëm do jenë ata që do jenë më të ngarkuarit nga të gjithë, sepse janë ata që duhet merren me asistencën respiratore e tjerë. Ashtu si që janë infermierët e trajnuara dhe të formuara në këto fusha. Pra, nuk është kollaj që të formosh një infermierë, se infermierë mund të formosh shumë, por që ta kesh të trajnuar që ditë mbaj një aparat, që ditë të bëj një asistencë respiratore. Pra, është një problem i përgjithshëm që nuk ka të bëj me largim mjekësh, apo jo largim mjekësh, në doja që në këto momente, këto muhabete janë pa buk. Këto janë momente të rëndësishme që ne të ulemi dhe të përshofim, të shfrytëzojmë në maksimum kapacitetet që kemi. Unë besoj që kjo në qoftë se do ketë probleme, qeveria mund të arrijë deri në rekuizimin ose në detyrimin që këto të smurë në këtë skemë mund të përfshihen dhe gjithë spitalet private që ka Shqipëria. Varet sipas skenarëve. Unë shpresoj që do jetë skenari më i lehtë, që me masat që do merren në rastet janë sa më të pakta, që do ketë kapacitete dhe kemi kapacitete, këto kapacitete që kemi për të përballuar këtë situatë, po askush nuk është fallxor, që të themi se si do vi situata. Pra ne, ajo që është, pra ne po them dhe herë, nuk është momenti për panik, është momenti në radhë parë që qytetarët e kanë në dorë qytetarët. Para se të flasim për shëndetin, për mjekët që rëvin apo që ikin, për infermierët që janë apo që s'janë, për rezervat që i kemi apo si kemi, për qeverinë, për opozitën e tjerë, kjo është në radhë parë çështja e qytetarëve shqiptarë. Dhe qytetarët shqiptarë, ndihma më e madhe që mund t'japin në këtë rast, dhe të zbatojnë ato rekomandime që jepin. Dakor. Të mos shkojnë në ambjente publike, të përsëris dhe herë, të lajnë duart, të zbatojnë ato porosi të shëndetit publik dhe të për shmangjen e përhapjes së kësaj sëmundje, është momenti i tyre dhe është momenti më i rëndësishëm. Në qoftë se të shkelim këto, mund ta vënë sistemin para një situate që mund të dështojë dhe sistemin më perfekt në botë. Mund të bjerë në kolaps. Pra, është në radhë parë në dorën e qytetarëve shqiptar. Zoti Gjata, të falenderoj që ishte studion Ora Newsit. Profesor, unë kisha një sugjerim, në fakt edhe për ju se kam ndjekur një debat që është krijuar, debat konstruktiv, një sugjerim që ka dalë nga QSUT-ja që edhe ata përfshihen në procesin e diagnozës. Dhe më duket racionale. Unë nuk mendoj që një teknik e referencës që përdor që është PCR-i në real time, domosdoshmërisht duhet të jetë të QSUT-e, po ju keni një teknikë. Është PCR-i, kemi edhe. Po shumë mirë. Unë mendoj që ka nevojë për një double check, padyshim. Ka nevojë për një double check për arsye sepse kjo jep edhe më shumë besueshmëri testit, i cili në vetvete ka një marjë gabimi. Pra, duke u kontrolluar 2 herë, rrit sigurisht edhe besueshmërinë e tij. Po mendoj që ju mund të fusën në lojë dhe CT scanin. Jo, kemi, është CT Jo, scan. po duhet futur si teknik diagnostike paralelisht me PCR. Po faktikisht futet momentin që ti dyshohet klinikisht dhe bëhet tamponi. Bile fatmirësisht te infektivi është gjithë qendra imazherike, ka skanerin e vet brenda, nuk ka nevojë ta lëvizësh. Tashmë në Kin po japën prioritet CT scanit, jo më PCR-it.
ka treguar që është e kap, dhe kjo për mua ishte një abis, nuk mendoje që imazheria do ka procente PCR-i. Ka të dhëna fibrozës pulmonit që mund ka dalin në me fazë edhe më përpara se sa të filloj sekuencimi i genomës së virusit me PCR. Kështu i dojnë parë do, sepse janë kapacitete që ekzistojnë dhe i shërbejnë në fakt. Unë besoj që aty do bëhet, përsërit e herë që do më thonë, nuk jam specialist i fushës, kam besim plot ke njerëzit që po merren me këtë punë, qoftë integritetin profesional, po ju njoft dhe integritetin moral, që është shumë e rëndësishme në këtë rast. Janë njerëz që nuk janë lëpirë në herë politikrave e tjerë, me shumë integritet, kanë qenë ju i njihni siç i njoh dhe unë, dhe nuk janë nga ata që shiten apo bëjnë për arsye politike, mund të bëjnë skener ose... Edhe njëherë ju falenderoj që ishi studio, zoti Panariti falemderit, zoti Hoxha falemderit që ishi në studio, edhe njëherë zoti Gjata ju falemderit që ishi në studio. Falemderit ju dhe për ftesën. Zonja dhe zotrin, kjo ishte gjithçka kishim përgatitur për këtë hapësirë interviste, do t'ju lënë hapësirën e motit, bashkë takohemi në edicionin e ardhshëm.